Përshëndetje ekspertët e mi, unë jam mësuesja Arjet si që dini tashmë dhe mirë se veni në ekspeditën e sotme. Nëse ju keni përfunduar detyrat para prakët të cilat ua kam dhënë, sigurisht tani jeni gati të vazhdojmë më tutje. Merni, hapni librat e njeriu natyrës, në njësin të cilin e kemi pasur më parë, tek bimet, pra pjesët kryesore. Mirë po, mos harro fletoren tënde me shënimet. Ato na duhem gjithsesi. Para se të vazhdojmë, çdo hulumtues i mirë, më së pari bën përmbledhjen e informacioneve. A jeni ju gati që sot të përsërisim informacionet e pastaj të mësojmë diçka të re? Eja dhe ti t'i rikujtojmë bashkë. Pastaj do fillojmë ekspeditën e sotme pa përtesë. Kjo ishte bima të cilën ne kemi diskutuar, cilat kanë qenë pjesët kryesore të saj? Po pra, po i dëgjoj me mira zëra tani duke i thënë. Dhe tani do t'i përsërisim rënja, kërceli, gjethi, lulja dhe fruti. Pra këto janë pjesët kryesore. Ju tashmë keni bërë edhe përmbledhjen e asaj se si funksionojnë këto pjesë. Po për çfarë ka nevoj bima? Pa me ndoni pak. Ka nevoj për ujë, për dritë dhe nxehtësi, për ajër dhe kënde harova unë, po pra trualin. Pra vendin se ku vendosim bimën. Ekipi im hulumtues është gati. Edhe ju besoj po ashtu. Të gjithë kanë në dorë qelqet e tyre zmadhues dhe janë gati për hulumtim. Pra janë në natyrë. Njëri nga ekspertët e mi të klasës e 4 ka gjetur diçka. Ai është Arti. Arti është një djalosh shumë kurioz, si shumica prej jush. Ai mezi po pret të hulumtoj më shumë bi natyrën. Me qelqin e tij zmadhues, ai tashmë ka filluar kërkimin. Duke ecur nga dalë e nga dalë, a i teksa este pa në qelqin e tij zmadhues një insekt. Dhe ajo ishte milingona. Një milingon që po brumbullon ushqimin e saj. Teksa Arti pa këtë milingon, a i filloj të qeshte. Prandaj dhe gëzohi si i duke shumë interesante si milingona ishte lodhur me një copës kaq të vogël në kurrizin e saj. Dhe teksa ai qeshte, mori qelqin zmadhues dhe dëshiron të ta shihte përsëri. Kur afroi qelqin, çfarë të shihte? Tani milingona kishte gjetur zgjidhjen. Kishte marrë një motociklet dhe este fluturimthi për të përfunduar me miqtë e saj punën që ajo kishte filluar. Teksa Arti ndishte, gjithmonë habitej, gjithnjë e më shumë. Çfarë po ndodhte me natyrën? Vrapoi kështu dhe mori qelqin zmadhues përsëri. Teksa pa një karkalec. Ky po bisedonte në telefon. Madje kishte edhe një valizhe me vete ku mbante disa pjesë nga farat e bimëve. Po ç'po ndodhte kështu? Natyra ishte çmendur apo Arti? Dhe pak më tuhet je takoj një lule. Ajo po përgadiste diçka. Po përgadiste ushqimin për vete apo për Artin? Po ku di un? A e dini ju se bimet e krijojnë vet ushqimin e tyre? Po kemi përmendur pak sa në orën e kaluar. Po a dëshironi ju ta mësoni se si ndodh kjo gjë? Arti mezi po pret. Dhe shumë nga ju besoj. Pra e ani me ne ta kuptojmë bashk. Bimet e krijojnë ushqimin për vete për mes një procesi që quhet procesi i fotosintezës. Mirë po që bimet ta krijojnë dhe ta kryen këtë proces, ato kanë nevoj për së pari për nxehtësi dhe dritë nga dielli.
Pra e marin nga dielli, dritën dhe nxehtësinë. Ka nevojë për dioksid karboni, apo ndryshe siç e shkruajmë CO2, që e marin nga ajri. Po ashtu ka nevojë për ujin, të cilin e marin nga rrënja. Ky pra është mënyra se si ndihmon dielli lulen. Ai jep dritë nxehtësi dhe bima merr nga ai aq sa i nevojitet. Dioksidi karbonit, të cilin ne kemi përmendur edhe tek njësia frymarrja, njerëzit, tek sa marrin frymë, marrin oksigen. Kur nxjerrin frymën jashtë, ata lirojnë dioksidin e karbonit. Dhe këtë dioksid karboni, bima e merr për t'i ndihmuar për të kryer proceset e saj. Pra gjithçka e gatshme. Dhe në fund, mos të harojmë ujin që vijë nga rrënja. Do të thotë rrënja puntore merr ujin nga toka me materie ushqyese dhe e dërgon tek pjesët e tjera të bimës. Me ndimin e kërcellit, sigurisht. Kjo që ne e quajtëm fotosintezë ndodh në gjethet e bimës. Pra këto janë gjethet. Ju thashë janë të rëndësishme? Ato marrin ujin nga rrënja dhe dëpërton prej kërcellit në gjethe. Pastaj marrin nga ajri dioksidin e karbonit. Marrin dhe nxehtësinë dhe dritën nga dielli. E kështu në këtë mënyrë që lizat të cilat gjenden brenda në gjethe, arrin të krijojnë oksigenin dhe po ashtu glukozë apo sheqerna. Një pjesë të këtyre sheqernave apo glukozës, ato e shfrytëzojnë për vete, pra që të ndihmojnë rritjen dhe zhvillimin e tyre. Kurse pjesën tjetër, ato sikur një magazin, e mbledhin bashk dhe e lën të ja japin frutave të tyre. Pra si që keni vëretur, disa nga frutat që ju i konsumoni, janë më të ëmbla, do të thotë, e si ndodhë kjo gjë? Pra, bima ka kursyer mjaftushëm glukozë për të krijuar këto fruta të ëmbla që ju i konsumoni çdo ditë. Pra, fotosinteza qenë ka procesit gjatë të cilit bima e krijon vetë ushqimin. Me ndimin e dioksidit të karbonit, të ujit dhe me pranin e nxehtësisë dhe dritës së diellit. Ajo përveç që formon ushqimin, gjatë këtij procesi liron oksigen. Dhe ju kujtohet emri lëndës të cilën jemi duke mësuar tani? Po pra, njeriu dhe natyra. Përderisa jam këtu dhe jam udhëhesja e ekspeditës tuaj, atëherë do të tregojmë lidhjen kryesore që ne kemi me natyrën. Ne, përderisa marrim frymë, marrim oksigen dhe lirojmë dioksidin e karbonit. Po që ndodhë pastaj? Bima na e krijon oksigenin dhe e merr dioksidin e karbonit. Shikoni sa ekipi mirë jemi? Prandaj ne kemi nevojë gjithnjë për natyrën. Po ta provoni ju në shtëpi tuaj, a? Tani merr një frymë, mbaj një frymën për ca sekonda, është e vështira, apo jo? Mirë po, mund të jetosh ndoshta 2 minuta maksimumi, por pa ajër nuk ka jetë, prandaj dhe pa bimet nuk ka jetë. E ne duhet të jemi ata që kujdesimi të jetë shumë për natyrën, të mbjellemi fidane aqë sa mundemi dhe të kujdesimi për to me një knaqësi të madhe. Teksa sot mësuat për fotosintezën, unë për juve ekskluzivisht kam shkruar një poezi e cila besoj do t'ju ndihmoj që ta mbani në mend gjithnjë, fotosintezën dhe bimet. Bima ka kërcel e lule, ka gjethe po dhe frute. Mos të harrojmë rrënjët në tokë, ato marrin ushqim dhe bëjmë bimën e fortë. Kërcelli si post merr ushqimin nga rrënja, e drejt të pjesët e tjera dërgon. E kur gjethja e kupton, atëherë fotosinteza fillon. Gjethja merr ujë, dritë e nxehtësi, kripra minerale dhe pak qetësi. Dioksidin e karbonit bima e merr, liron oksigen e sheqer. Gjysmë për vete, gjysmë për frutë e lë. Prandaj fotosinteza është proces jetësor,
Gjithë njerëzit mba në dorë. E vërtet, lulet kanë shumë gjyra. Kur i shohim, na qesh fytyra. Nga to marim oksigen, për andaj na duhen në çdo vend. Pra këtë poezi e kam shuajtur unë personalisht. Mirë po, tek pjesa e parë dua të analizoj pak me ju. Tek në strofin e parë mund të shihni pjesit e lules, bimën, kërcillin, gjethet, frutet. Po nuk kemi harruar rënjën dhe funksionin e saj. Po ashtu më poshtë kemi kërcillin. Kërcillin, që është si post, merr ushqimin nga rënja dhe e dërgon tek pjesët e tjera. Po kur fillon fotosinteza? Atëherë kur gjethja i merr të gjitha këto informacione, merr të gjitha materitë e nevojshme dhe në fund krijon oksigjenin dhe sheqerin. Gjysmën i merr për vete, gjysmën për pjesën tjetër. Pra lidhjen me natyrën mos e harroni asnjëherë. Po ashtu, mos mendoni se harruam detyrat tuaja. Pra, detyrat e sotme për ju janë të përshkruani se si ndodh procesi i fotosintezës. Tregoni përse fotosinteza ka rëndësi kaq të madhe për njerëzit. Po ashtu, të mësoni dhe analizoni vjeshtën të cilin unë e kam shkruar për ju. Ndoshta ju duken shumë detyra, ose ju duken të vështira. Riktheje përsëri, mësoje mësimin mirë, lexoje në librin tënd dhe më beso do ta kesh shumë të lehtë të bësh detyrat. Mund t'ja bashkangjitesh dhe një vizatim. Dërgo këto detyra tek mësuesja juaj në mënyrë elektronike. E deri në ekspeditën e radhës, të cilën e pres me padurim, miru pafshim.